Ministri i ashtë me greke u shprej është qetsuar lidhë me pjesmarën e partisë të qamove në qeverinë shqiptare. Lemi bëhet publik prej zëdhënësit Grigoris e Dela Vekuras gjatë një komunikim me gazetarat akredituar pran kësaj ministrije. Si pas zotit Dela Vekuras, Athina është informuar dhe pondik me kujdes zhvillime politike në vendin tonë. Zëdhënësit u shprej se pranja në qeveri e partisë e cila ka shpreru qëndrime që shqetsojnë Athinën dhe bjendesh me rrugën europianet të Shqipëris e ka shtyru Greqin të monitoroj me vëmëndje situatën. Qështje e bërri se qeverisë shqiptare është qështje brendshme dhe si e til nuk në takon ne ta komentojmë, thë dhe është e vërtet se partia për drejtësi, integrim dhe unitet ka shferu qëndrime që në që shqetsojnë dhe bjen desh me frimën integruesit të Shqipëris, kemi marë garancin nga Kryeministri dhe nga Ministri Jashmë në Tiran, se Shqipëria dëshiron marrëdhënie të mira me Greqinë, shtoja im. Ky është momenti në të cilin Shqipëria duhet të tregojë nëse kjo është e vërtetë dhe marrëdhënie dy palëshe të vazhdojnë në të njëjtën klim pozitive. Greqia është e vendosur të ndihmojë Shqipërinë në rrugën e saj europiane. Athina është një aleat i Shqipërisë në këtë rrugë. Padyshim që ne mendojmë se një ur lidhëse mjaft e mirë midis dy vendeve është edhe minoriteti grek në Shqipëri, të të cilit janë një ndër kriteret e implementimit të kësaj rruge, mbyllë deklaratën e tij së dhënës së si ministrisë së jashtme Dela